Shqipëria është e papërgatitur për të përballuar fatkeqësitë natyrore. Kontrolli I lartë I shtetit ka realizuar një auditim për vitin 2021 në Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, ku janë vërejtur një sër mangësish të mjeteve dhe burimeve njerëzore në përballimin e situatave të ndryshme. Kontrolli I lartë I shtetit thekson se numri banor zjarfikës për vitin 2021 është 2185, duke kaluar 205 banor për një zjarfikës, çka bie në kundërshtim të plot me ligjin për shërbimin e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimin. Mjetet zjarfikëse rezultojnë se janë me defekte, pa dokumentacion për katës, ndërsa disa janë të vjetra e datojnë që në vitet 1960, ndërko bashkive dhe njësive administrative u mungojnë pajisjet mbrojtëse personale dhe pajisjet të jashtme për shuarjen e zjarreve, si kostume antizjarr, kundra gaz, çizme kundra zjarrit apo doreza kundra zjarrit. Kontrolli I lartë I shtetit ka konstatuar gjendje të mangët operacionale edhe në helikopterët e forcave të armatosura të destinuara për emergjencat civile në rastet e zjarreve. Kjo ka krijuar boshllëk në kryerjen e operacioneve të shuarjes së zjarreve të rëna në vendin tonë. Në total Ministria e Mbrojtjes zotëron 4 helikopter, por vetëm një prej tyre është në gjendje pune. Sipas KLSH-s, shkelje janë vërejtur edhe në kontratën e marrjes me qira të këtyre helikopterve, për të cilët është paguar 36 milion lek për 89 orë punë. Po ashtu, ligji e emergjencave civile të Shqipërisë është shumë I vjetër, pasi nuk ka ndryshuar që në vitin 2004 dhe nuk pasqyron në rrethana të reja në fushën e menaxhimit të emergjencave. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.